Teror në qiell të hapur momenti kur motori avionit merr flak gjatë fluturimit. Një avion i American Airlines u detyrua të kthejë në aeroportin Columbus, Ohio të dielën në mëngjes pasi një zjarr ra në motorin e tij. Boeing 737 nisur nga Columbus për në Arizona, kur ekipazhi rreth orës 8 të mëngjesit koha lokale tha se avioni kishte probleme me motorin. Sipas skenarit më të mundshëm, një zok ka hyrë në turbin me njëherë pas ngritjes, duke shkaktuar zjarr. Avioni u kthye sigurt në aeroportin ndërkombëtar të Columbus për shkak të një problemi mekanik, ka thënë American Airlines në një deklaratë. Aeroplani u hoqi nga shërbimi për mirëmbajtje dhe stafi ynë po punon për të siguruar që pasagjerët të arrijnë të sigurt në destinacionin e tyre, thuhet gjithashtu në deklaratën e American Airlines.